Është ekstraduar në Itali 20 vjeçari Emiliano Shota, njëri prej autorëve të rrëmbimit të sipërmarsit italian Andrea Calevo. I arratisur nga Italia 19 dhjetorin e shkuar, Shota u arrestua më 26 qershor nga policia shqiptare dhe një ditë më parë mbërriti me një avion nga Tirana në aeroportin Ciampino të Romës, i shoqëruar nga forcat e Interpolit. Shota ishte njëri prej pjesëtarëve të grupit kriminal që rrëmbyen me qëllim zhvatjeje familjen e biznesmenit Calevo, i cili u lirua më 31 dhjetor pas një operacioni të forcave të policisë dhe karabinierëve në Sarzana, ku mbahej nga rrëmbyesit. Ekstradimi u finalizua fal bashkëpunimit të forcave italiane, shërbimit të Interpolit dhe autoriteteve shqiptare. Emiliano Shota arriti të arratisej së bashku me një tjetër bashkëpunëtor të ngjarjes, që ndodhet ende në kërkim, dhe u largua drejt Tiranës nga aeroporti i Pizës. Pas muajsh kërkimesh në territorin shqiptar u bëj mundur arrestimi i tij në shtëpinë e disa të afërmve në qytetin e Krujës, vendlindjen e tij. Shota pritet të merret në pyetje për ngjarjen nga autoritetet italiane. Në rrëmbimin e sipërmarrësit u përfshin edhe dy shtetas të tjerë shqiptar, Fabion Villa dhe Simon Halilaj, që u arrestuan nga policia italiane që sekuestroi edhe pasuritë e tyre.